Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Vazhdojmë me temën tonë të ecësh mbi gjurmët profetike. Tema 22 Të përqendrohet besimtari vetëm mbi farzet, obligimet që ka ndaj Zotit subhanahu wa taala. Pra çka do të thotë që nëse ai praktikon vetëm farzet, por në shumicën e rasteve nuk i fal synetet apo veprat vullnetare. Allah thotë në Kur'anin Kerim: "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyim." Dhe ata nuk u urdhëruan për tjetër vetëm se t'ia përkushtojnë vetë fenë dhe adhurimin vetëm Zotit me sinqeritet. Fenë e pastër, të vetme që adhurohet vetëm Allahu subhanahu wa taala, të falin namazin, të japin zekatin dhe kjo është feja e vërtetë. Në hadithin e Talha ibn Ubejdullah kal, Xhae rexhulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, një ditë një burrë shkon tek pejgamberi alaihi salatu wasallam min ehli min ehli Nexhdin thairu rasi. Pra nga banorët e Nexhdit me flokë të shkapërderdhura, yusma'u dawiyu sauti, dëgjohesh pëshpëritja e zërit të tij, wala yufqahu ma yaqulu dhe nuk kuptohesh çfarë thohesh, sepse ishin larg, pra dëgjohesh pëshpëria, pëshpërima e zërit të tij. Hatta dana fa idha huwa yasalu an al-islam, derisa u afrua tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e pyeste për Islamin. Fa qala Rasulullah, i thot pejgamberi alaihi salatu wasallam, khamsu salawatin fil yawmi wal layla, obligim ke pesë namaze gjatë ditës dhe natës. Fa qala hal alayya ghayruha, a kam të tjera përveç kësaj, o dërguari i Zotit? Qala la illa an tatatawwa, jo, përveç se nëse ti dëshiron të shtosh, pra vepra vullnetare. Fa qala Rasulullah wa siyamu Ramadan, ke obligim agjërimin e muajit Ramazanit. Qala hal alayya ghayruhu, a kam obligim më shumë se kaq prej agjërimit? Qala la illa an tatatawwa, jo, veçse nëse ti dëshiron. Qala wa dhakara lahu Rasulullah zakat, dhe i përkujtoi atij pejgamberi alayhi salatu wasalam zakatin. Fa qala hal alayya ghayruha, a kam obligim diçka tjetër përveç zakatit? Qala la illa an tatatawwa, jo, përveç zakatit nuk ke asgjë obligim, veçse ti nëse ti dëshiron. Fa adbara ar-rajulu wa huwa yaqulu wallahi la azidu ala dhalik wa la anqusu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aflaha in sadaq, tha betohem në Allah, tha ky personi, pra ky burri që pyeti pejgamberin, nuk do të shtoj më shumë se kaq, nuk do të shtoj më shumë se kaq dhe nuk do të lë mangut. Atëherë tha pejgamberi alayhi salatu wasallam, thot pejgamberi sallam, tha vërtet shpëtoi nëse ka thënë të vërtetën, pra nëse ai i përmbahet një gjë e tillë. Në transmetimin tjetër, dakhala al-janna in sadaq, vërtet do të hyjë në xhenet nëse ai i përmbahet saj. Pra në këtë hadith kuptohet që personi nuk ka kërkuar më shumë, veçse t'i përmbahet shtyllave të Islamit, pa shtuar dhe pa pakësuar dhe pa lënë mangut. A mundet besimtari nëse është i sinqertë të hyjë në xhenet me këtë? Po mundet, nëse ai i përmbahet këtyre gjërave, por ju e dini që shtimi i veprave të mira dhe vullnetare e forcon kalan e zemrave dhe shpirtrave tanë, e forcon imanin tonë dhe veprat tona dhe e bën besimtarin që të jetë më i devotshëm dhe më i pranuar tek Zoti subhanahu wa taala. Allahu na i faltë gjynahet dhe gabimet dhe na bëftë prej njerëzve të xhenetit dhe pasuesve të pejgamberit alayhi salatu wasallam.